Në interpelancën e kërkuar nga deputetet e Partisë Socialiste, ministri i Ekonomisë Nasip Naço është pyetur lidhur me akuzat për korrupsionin me minierat dhe për protestën e minatorëve të Bulqizës. Deputeti Sajmir Tahiri kërkoi nga kreu i Metes përgjigje për të gjitha pyetjet që minatorët e Bulqizës i kanë drejtuar parlamentit. Zoti ministër, në Bulqizë po konsumohet një gërdec pa zhurm. Do ju lutesha si fillim të përgjigjesh disa pyetje që po ja u parashtrojnë vim. 1. Cila është pozita ligjore e kompanisë ACR në raport me shtetin shqiptar? 2. Cili është kontraktori i vërtet? Vazhdon Darfo me nën kontraktor ACR apo është ACR që zvërcon Darfo me ndryshim emri? Sa është numri total i subjekteve të licencuara që shfrytëzojnë pasuritë minerare në Bulqizë? 10. Në dijenin tuaj, sa është numri i subjekteve të palicencuara që ushtrojnë aktivitet në Bulqizë? 11. Sipas raporteve që ju dispononi, afërsisht sa ton mineral përbën kontrabanda e mineraleve që udhëton nga Bulqiza për portin e Durrësit dhe pastaj për Kin? 12. Cilat janë kushtet e punës minatorëve? 13. Sot që po flasim, a punohet në ndonjë zonë që haptazi cilësohet si tejet e rrezikshme për jetën e minatorëve? Ministri i Ekonomisë Nasip Naço gjatë fjalës së tij në parlament deklaroi se në bazë të kontrollit të realizuar nga Mete në minierën e Bulqizës u konstatuan shkelje. Ministri theksoi se investimet nga ACR në minierën e Bulqizës janë 30 milion euro, ose 14% të totalit të investimeve. Naço akuzoi disa nga drejtuesit e grevës se po spekulojnë me qëllim falimentimin dhe largimin e ACR-s, si dhe kthimin e tyre në biznesmen minerar. Shumë investimet në minierën e kromit në Bulqizë janë parashikuar që deri në gusht të vitit 2012 të realizohen rreth 11.5 milion dollar. Deri tani sipas verifikimeve të AKPN-s, kompania ka investuar mbi 8.2 milion dollar duke realizuar rreth 80% të investimeve. Pasi kam ndjekur nga afër dinamikën e kësaj greve, kam krijuar bindjen e plotë se drejtuesit e grevës po spekulojnë me interesat e lishme të minatorëve dhe po bëjnë gjitha përpjekjet për të larguar kompaninë ACR me synimin e qartë për të kthyer nga sindikalist në biznesmen, qoftë edhe me financimin e disa grupeve të biznesit lokal që mbajnë peng zgjidhjen e kësaj situate deri në falimentimin e kësaj kompanie dhe largimin e saj nga Shqipëria. Konfederata e sindikatave ka reaguar duke i konsideruar si të pavërteta deklarimet e kreut të Metes Nasip Naço. Kol Nikola sqaroi se ministria nuk i ka pritur minatorët për të diskutuar kërkesat e tyre, ndërsa shtoi se investimet për cilat Naço foli në seancë nuk janë kryer në minierën e Bulqizës, por në Elbasan.